Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. E kemi ditur gabim, uji s'duhet pirë as para buke, as gjatë bukës, sepse ka pasoja. Shumë persona para se të konsumojnë në vaktin e ushqimit, pinë sa më shumë ujë, sepse mendojnë nëse kështu do t'i ikë oreksi. Kjo gjë në fakt është e gabuar, sepse mjekët thonë se duhet t'i kushtoni shumë rëndësi sasisë ujit që pini para se të konsumoni ushqime, sepse ai pengon në tretjen e ushqimit. Nutricionistët e njohur kanë shpjeguar. Trupit tuaj i nevojiten pothuajse 2 orë të tëra të tresin atë që han. Ushqimi kalon nëpërmjet fytit deri në stomak dhe të herë nëpërmjet zorve para se të nxirret nga organizmi. Në trup ekziston lëngu i cili ndihmon në tretjen dhe nëse pini ujë para ushqimit, jo vetëm që e radhoni lëngun, por edhe shqetësoni organizmin gjatë tretjes. Për këtë shkak, nuk rekomandohet të pini ujë para ushqimit. Dhe nëse megjithatë vendosni të pini ujë, pini gjysmë ore para se të filloni të hani. Edhe gjatë kohës së konsumimit ushqim, nuk duhet të pini ujë, pasi ai rëndon zorët dhe lukthin që në mënyrë normale të tretet atë që keni ngrënë. Mëtej ato thonë, disa njerëz të cilët pinë ujë gjatë racioneve kanë zorë të zgjeruara, por edhe pasi kanë ngrënë ushqim nuk duhet të pirë më ujë, pasi ju frynë shumë. Koha ideale është më mirë që të pini gjysmë ore pasi keni ngrënë ushqim. Po ashtu këshillohet që një njeri të pijë rreth 2 litra ujë në ditë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.